Kush është dispozita fetare e lypjes? Varet prej personit individit, se ka pak më herët në përgjithësi, profeti alejhi selam në parim është e nënçmuar. Në parim është e nënçmuar, shumë e nënçmuar sepse ka ardhur në hadith të vërtetë pejgamberit të bekuar, njeriu vazhdon të lyp, të lyp, të lyp edhe pa nevojë, derisa të dalë në ditën e gjykimit dhe nuk ka asnjë pjesë mishi n'ftyrën e vet. Për ata populli thotë mbetet pa ftyrë. E që e tha që ndryshe ta hup identitetin tënd. Po, mirëpo, nganjëherë njeriu ngushtohet, vihet deri në atë derexhe, në atë shkallë, sa që detyrohet me, me shtri dorën me lyp. Në këtë rast imponohet është hallall e lejuar, por prapë me kufi, ndërsa bëhet bëhet dukuri tek disa njerëz edhe për gjëra jo elementare, esenciale, por mbetet edhe për gjëra luksi, sepse nuk është gjëra elementare me dalë me pi një makiato apo një kafe dikon apo me dhezë një pacet një cigare, një pacet pako cigare me ble. Ajo tash tash më del haram, del masraf krejt, shkojnë lypin, a ka në anën tjetër harxhojnë para kot. Dhe ka njerëz shumë të nënçmuar dhe ceka më herët hadithin se profeti alayhis salam duhet ta mjekoj këtë dukuri të lypjes. Njerëzit duhet ta urrejnë shumë dukurinë e lypjes, edhe kur janë në zor, por duhet tjerë të jenë ata të cilët interesohen për gjendjen e fukarave të varfërve, për ata islami e neve si musliman na nxit shumë me dhon, me dhon, me dhon zeqatin e sadakanë, pastaj m'u kujdes për të afërmit e tu, akrabat tu, sepse aty janë të varfërit. Ti nuk mundesh me shku në Kinë, në Arabi, me këqyr çka ka fukara. Por aty afër shtëpisë tënde, lagjes tënde, qytetit tënd, fshatit tënd, i njeh të afërmit tu që janë të varfër, unë njeh të afërmit e mi, ky tjetër njeh të afërmit e vet, tash vije ta zami Ramazani, në fillim të Ramazanit, del Ramazani, vije Bajrami dhe njerëzit solidarizohen ma shumë, japin ma shumë, nxit për me sa ma shumë me zvoglu këtë dukuri, ashtu qysh e stimulon të varfrit atje me bo sabër dhe me ju pshtet Zoti që ceki motra e nderuar, sepse Zoti ka zgjedhur ata me qenë të varfër, e ka mujtë Zoti me bo të kundërtën, pse a mos thua vallë, vështirë është për Allahun, të pasurin me bërë të varfër dhe të varfër me bërë të pasur, asnjëherë se pasunia është Allahut dhe çdo gjë është Allahut azze ue xhel. Edhe diçka tjetër,